Bravo, re, e zure prap? E zure Mario? I mirë? Aman. Ça bën kështu ky? Si rrezikshëm, rrini andej i zuri Mario të gjithë këtu. Mos. Here, ke gjë apo e ke bosh? Jo, aty është aty. Po ti që çikalemin tire kështu lart. Ça lloj gjuetari, ashtu të përkulet çikalemi. S'di të besh një filmim të sakt. Kaq i vogël që ke ma tjeke me njerë moti, avash se ta këputush re. Avash, aman. He me Sara, ça bën kështu ki? Si, si gë karkalec. Ky 250 gram është 300 do lëshuar fare, marrë, ta lëshojmë apo jo? Jo, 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 jo. Do ta hash, e? Si mam. E? Se ça ka zë me silikon të vogël. I rrezikshëm. E, puthe cigare. Këtë gjë. E zuri me, e zuri vllai jot me, është peshkatar ky, e? Hajde Mario. Bravo Mario. Ari, po ju bën zbor Mario, e? E, Ari, zere, Ari. E kape? E kape qenë, e? E kape dhe. Bravo, bravo, bravo. E, Mario, po vjen. Ari, i madh? Gjysë kile. Shiko, shiko. Këtë filmojmë për para unë. Dale? Që nga i mirë e qenë. Po i joti, Mario. Është i mirë. Po i mirë si. Me i mirë i joti? Avash, avash, qetë, qetë. Bravo, i mirë ky, i mirë, më i mirë. Është. Më i mirë, më i mirë. Bravo, bravo Mario Babit, bravo zemre, je i rrezikshëm, puthe çik, ha. E Sara, ça peshkatari ke vllanë, me qelbësira, ha? Është i rrezikshëm, ky s'po la gjë pa kapur, ha? I griu levrekt. Si përfundim peshkimi mbaroi, e? Ikëm nga atje te cepi ku ka akoma peshkatar plot. Edhe kemi ardhur këtu, po bëhemi gati për në shtëpi me Marushin e vogël. E Mario? Ja na tregoj çik këtu. He, dhe ti do dalësh çik me. Ja na tregoj Mario të ça kemi zën. He Mario? He? Oh, ka lezet, he? I bëm 4 levrek. Digani sot na një peshk secili, e Sara? Po do marr më të madh. Digani sot Unë do ta marr. do vihet në zjarr për qef, e? Mario peshkatari këtu i bere zbor, e? Zbor! Po.